Luan Vukatana, një mjeshtë të rishuar i futbollit Shkodran, është padyshim një nga vlerat më të spikatura që jo vetëm Vllaznia, por edhe kombëtaria e Shqipërisë kanë nxjerr ndër vite. Ndonsa ai prej shumë vitesh jeton me familjen e tij në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, TV një Channel e solli atë live për shikuesit Shkodran e më gjerë përmes emisionit Sport Show të mbrëmjes së të hënës. Jo, a e mendoni ju veten të harruar nga të parë? Nga federata asin konkret po, ma Shkoda, jo, fjallë se unë jam le arrit aty të pëzim e Shkodes, ashtë një gja, të merë është titur nga të federata e Shkodes, nga të pëzim e Shkodes, ashtë nërë, ashtë një problem shumë i pështirë. I rëj suksese, ekipit Vllaznis, asaj panel, i rëj suksese të njëri të cungu, stafit drejtues, që nuk e mungën apsia, por unë, personalisht, do të jepsha një mesazh bashkisë që të mbështetja të jenë shumë më madhe në futbollin e Shkodrës. Duke marrë shkas një harresë ndoshta e paqëllim që FSHF ka pasur ndaj Vukatanës ditët e fundit në nderimin e disa figurave të futbollit Shkodran dhe atij shqiptar, gazetari i njohur Ervin Baku, duke vënë në dukje fatin e madh që ka pasur të shikoj Vukatanën live në stadium, është i mendimit se Luan Vukatana është një legjendë e futbollit shqiptar. Klubi Vllaznisë duhet i qoj një prepozim federatës dhe ti thot për shumull që X i Y duhet të meritojnë legjenda e futbolit shqiptarë, sepse propozimi duhet vi nga poshtë, nga klubi mëmë që ju ka rritur, sepse kjo nuk do tjetë absolutisht asgjë, kjo do tjetë e merituar, ju e meritoni, dhe do tjetë veç një drejtësi e vënuar. Pjesë e misionit Sport Show të mbrëmjes së të hënës ishin edhe komentet e volejbollit, Vllaznisë në futboll dhe kategorisë së parë dhe akademisë lojra me dore të tjerë, që u drejtuan me të ftuarit e tjerë, Klodeta Zhivani, volejbolliste, Samuel Nikaj dhe Idea Lekiqi, trajner futbolle.